A dhe qysh, se dhe... Po te e di burë, së është kjo në e fatike. Normal që e di, edhe era normal që nuk shkon fortë në përkësi intervjisa. Shkon heç, ju fortë. Së është e në zonë me... Kono e në fillem, po. Heç së këtu më në bërë. Ajo që ashtu ka dhez me një cover, që e patë qitë edhe... Cilën? Nuk e ditë cilën kong, një kong e hujdi që ka qenë edhe e patë më pëlqy qashtë tepër edhe normal që ka vazhdu me këtë punë edhe... Kush që i ronë kontakt? Puna saj... Kush ka ronë kontakt? I kanë shkrujt atë atjo, shkrujt? Kanë shkrujt, gjenë shumë, ta shështë rritet sociali, e ki Facebookën, e ki Instagramin, shkrujnë për ketë, për para, kënë problem. Po? Me të thirë në telefon të shpis. Ndorësëm u ti s'kanë mujtë. Kanë orë qëtë të dira. Edhe e nërdhë e-mailat, edhe qështu jemi të interesumë. Që i kanë shkrujnë e-mail? Me blje kongën bënë, edhe përmes bënbonit ajo vishë ka në shkrujnë. Soja shik dhe lajde? Nuk e ti so, kam bërë nësë se ku menagju koras, nuk e menagjaj. Se? Ja, se s'koja e menagjer. Kë menagjer Kosove ka posë, ka mbaru ajo kontrata, ta shështë të menagjim të Sonit dhe Ultras, e koncertet mërët mi bo vetë. Po nuk është të morë njerë me koncertet. Kemi qenë Dubaj një tri mëramje që i kemi organizu, që i kumë njoftë në atë bukingu në atje që është një amigo saj. Po edhe kemi bo atë farë turneje. Qështë të kanë do të këtë? Jo, te konga që shumira, e ka zborë të tyrën, Kosovës. E, po.